Përshëndetje, përshëndetje dashumish, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV. Mesditën e sotme do të sillim vërtet një histori të rëndë që vjen nga jugu i Shqipërisë, një doktoreshë e cila ndodhet me mua në studio do denoncoj. Do rrëfej historinë e jetës së saj, por padyshim do të bëj edhe një denoncim nëpërmjet emisionit Pagjurm. Ajo ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ju faleminderit që pranuat kërkesën. Ju përshëndes dhe unë. Suksese në punë. Imazhin tuaj e kemi mbuluar. Faleminderit dhe për këtë. E kemi mbuluar dhe padyshim që do respektojmë të gjitha rregullat që ju keni vendosur. Ne nuk do bëjmë publik as emrin tuaj. Ju jeni në profesion mjek dhe ju njohin në jug të Shqipërisë. Dhe unë gjatë gjithë emisionit do të thras doktoresh dhe do mundohem padyshim që mos të nxjerr asnjë lloj detaji. Ndërkohë që përballë nuk më ke vetëm mua, por ke dhe juristen Nexhi Beqiri dhe menjëherë përshëndes, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Përpara se të hidhësh sigla, po diskutonim. Është e rënd ajo që do rrëfej sot kjo doktoresh? Jo, thjesht është e rënd, por natyrisht ka problematika që ndoshta ne ndonjëherë nuk i mendojmë me aq sa pash. Ndoshta nuk arrin deri atje logjika sa si ndodhin këto gjëra, por faktikisht duhet mendojmë që brenda katër mureve të shtëpisë, e cila në një farë mënyrë nuk kontrollohet nga të tjerët, bëjnë që brënda atyre 4 muaj të ndodhin shumë gjëra të cilat jo vetëm janë problem, po ndë njerë dhe për t'i zgjidur është shumë e vështirë, sepse nuk e ti mënyra për të vëzhguar se çfarë ndodhë realisht brënda atyre 4 muajve, sepse cila palë ndërton një imazh jashtë derës së shtëpisë dhe njeriu ditë të jetë i mendshëm për veten e tij, dhe shumë herë ajo që ndodhë brënda shtëpisë është shumë ndryshe nga imazhi që prezanton se cili nga bashkëshortët apo gjyshi në marrëdhënie me të tjerët. Prandaj kjo e vështirëson edhe hetimin, edhe gjykimin e çështjeve, njëkohësisht kjo vështirëson dhe marrëdhënien brenda anëtarëve të familjes apo marrëdhënien e familjarëve me të tjerët. Por gjithsesi deri në këtë moment ne nuk kemi zbuluar asnjë lloj detaji për publikun, ndaj në këtë moment unë do të prezantoj një kronik që ka bërë kryeredaktorja e emisionit Elda Lamja, që ka kushtuar pikërisht doktoreshës nga jugu i Shqipërisë. E ndjekim këtë material për të mësuar historinë dhe denoncimin që më pas ajo ta rrëfej live në këtë studio. Nuk do të ishin njohur kur më parë edhe pse jetonin në të njëjtin qytet, deri ditën kur dy të rinjtë nga juglindja e Shqipërisë vendosën të vinin në Tiranë për të nisur studimet e larta. Ai student për inxhinieri në vitin e dytë dhe ajo sapo kishte nisur studimet në mjeksi, kur edhe u njohur në vitin 1999. Kështu do të merrte huf dashuria mes tyre, një lidhje që zgjati për disa muaj me radhë, derisa të dy vendosën të prezantoheshin në familje në dhjetor të patij viti. Me njohjen familjare erdhi edhe fejesa, ndërkohë që paralelisht vazhdonin studimet e larta. Përballja e vajzës, që do të ishte nusja ardhshme e djalit, nuk u prit mirë nga nëna e tij, kur kjo marrëdhënie pësoi krisjen e parë. Për sa kohë ishin student, takimet e tyre të qeta ndodhin vetëm në Tiranë, po kur ata ktheheshin në qytetin e lindjes, vajza përballej gjithnjë me ftohtësinë e vjerrës. 5 vite më pas, vajza mbetet shtatzën dhe këtu pëson një tjetër krisje marrëdhënia mes çiftit. Vjera kërkoi që nusja të ndërpriste këtë shtatzëni, duke u bërë kështu protektorja e pathyeshme për të gjitha ngjarjet që do të pasonin. Ndërhyrjet e vazhdueshme shkaktuan konflikt, edhe konflikti degeneroi në dhunën që bashkëshorti nisi ndaj gruas shtatzën. Edhe pse një vajzë e shkolluar, për 41 vjeçare divorci ishte tabu, e rritur vetëm nga nëna. Pas divorcit të prindërve, kur ajo ishte vetëm 18 muajshe, nuk donte që kjo dramë jetës të përsëritej edhe tek fëmia e saj. Me ardhmën në jetë të djalit në vitin 2006, çifti vazhdonte të kishte konflikte të vazhdueshme për cilat shkaktarja ishte edhe vjera. Ajo i kërkonte djalit të saj ta linte nusën dhe të kujdesej vetë për nipin. Më e pazakonta do të ishte kur me prezencën e saj në një nga ditët në shtëpi, ajo tenton të helmoj nusën, e cila përfundon në spital në gjendje të rënduar. Ky moment nuk do të kalonte lehtë. Kur e reja merr djalin e mitur dhe kthehet në Tiranë, aty ku jeton për 4 vite me radhë, me qëllimin për ta rikthyer në vendlindje. Burri tenton edhe një herë bashkimin, duke kërcënuar se nëse nuk do të pranonte, do t'i diqte shtëpinë. Kthimi i saj në vendlindje do të ishte hap tjetër drejt humnerës. Kur djali i parë ishte 8 vjeç, ajo mbetet shtatzën sërish dhe sill në jetë një tjetër djal. Konflikti me vjerën ishte prezent në jetën e saj, konflikti i cili prodhoi drama të një pasnjëshme.
Në vitin 2019, gruaja kërkon divorcin dhe gjykata vendos që djali i madh 12 vjeç t'i kalojë nën kujdestari babait, edhe i dyti 5 vjeç të qëndrojë me nënën. Që nga ai moment deri më sot, kanë ndodhur edhe 10 seanca të tjera gjyqësore, për të cilat 41 vjeçarja nuk ka gjetur ende drejtësi. Ndërkohë që djali i madh 16 vjeç jeton me tatin, nëna ka një tjetër proces të hapur gjyqësor pas kërkesës për ndryshim prindërimi që ka bërë ish bashkëshorti në luftë për t'i marrë edhe djalin e vogël 8 vjeç. Kjo është historia e 41 vjeçares nga Jugu. E dashur doktoreshë, kuptoj që ketë vështirë mes ditën e sotme në këtë studio të flasësh për veten tënde, ndërkohë që gjatë gjithë jetës ke pritur pacient në zyrën tënde dhe i ke dëgjuar dhe i ke ofruar ndihmën. Nuk besoj se je dorëzuar dhe ka ardhur në studio televizive të kërkosh ndihmën. Shumë e vërtet, duke si kur shikon një film, po shumë e rëndë ta përjetosh çdo ditë dhe të ndjekësh ngjarjet dhe kronologjinë e tyre. Ndërkohë, është shumë herë më e thjeshtë të trajtosh pacientët dhe të zgjidhësh problemet e tyre, por ndërkohë e pamundur dhe e vështirë të zgjidhësh problemin tënd. Do flasim, përballë nuk ke vetëm mua, por ke edhe juristen Exhi Beqiri që do ofroj ndihmën e saj. Çfarë ka ndodhur në familjen tënde? 3 vite që je divorcuar dhe një luftë e madhe me drejtësinë shqiptare. Kanë qenë më shumë se sa 3 vite, po thuaj se hym në vitin e 4-të, ku mendova se divorci do sillte një lehtësirë duke i lënë liri djalit të madh që duke u rritur të zgjidhte të ishte i pavarur dhe të kuptonte. Ndërkohë, djali i madh është në duart e një tutele shumë të fortë në Nebir, duke mos qenë një fëmijë i lirë dhe i pavarur për të qenë vegjetja. Është brenda një strofkulle të izoluar. Këto vite kanë qenë shumë të vështira, kanë qenë me përndjekje, me kërcënime, me kallëzime, do të burgos, do të marrë dhe fëmijën tjetër, do të heqë profesionin. Pra ju kërcënoheni nga ish bashkëshorti? Po, dhe me çedukimin e fëmijëve, si të madhin dhe për aq sa e takon dhe fëmijën e vogël. Por që ta kuptojmë qartë historinë e familjes tuaj, pse ju drejtuat gjokatës dhe kërkuat divorc? Si nisën konfliktet mes teje dhe bashkëshortit, duke sikur nëna e tij ka qenë shkaku i gjithçkaje? Nuk më ka pëlqyer që ditën e parë që ne u takuam duke paragjykuar historinë e familjes time, duke u rritur nga nëna si të ishim një familje jo e mirë në moral, dhe këtu filloi hershëm duke i thënë hapur... A, i vini rritur vetëm nga nëna, po, jo me babain? Po. Po, dhe ju ka paragjykuar vjera, ish vjera mësa. Jam rritur nga nëna në një familje shumë të qetë me normat larta etike dhe morale, nën mjeke dhe baba të arsimuar, profesor, i cili dhe sot jep mësim në USA, në lëndën e vetë, në fëmijët me aftësi ndryshe. Në të dyja familjet, kam qenë në të dyja ambientet shumë e qetë, asnjëherë me urrejtje për prindrit, dhe asnjëherë nuk kam parë fjalor të keq dhe vepra, aq më tepër vepra të turshme. Do të thënë, morali etika ishte e lartë në të dyja familjet, dhe dëshira për libra, sigurisht nga të dy prindrit. Dhe normalisht, ju vazhdua studimet dhe u bët mjeke dhe jeni sot mjeke. Ndoqa modelin e nënës dhe imazhin figurën e saj, një mjeke nderuar e cila e mbushi karrierën me një imazh shumë të mirë, sa dhe vetë pacientët thonë ti ngjet nënës tënde. Unë në fakt ju ngjas të dy prindrëve dhe kam nder të kem, do me thënë, si nënën dhe baban. Por ndërko, historia e trishtë e jetës, thash për të mos përsëritur dramën. Nisi kur ti shkove nuse në atë familje. Që në momentin e parë që u prezantuam, nga të dy palët, hyrja e vjerës që pa për erë të parë, urimi parë ishte me një fatë të mirë. Ndërko, ngulli këmbë që nuk e dua, nuk është për ne, sepse vjen nga një familje divorcuar dhe femrat që ndahen nuk janë në moral të mirë. Dhe që këtu filloi, ndërko më vinin fjalë nga familja e burit, dhe ardhjet gjithmonë në Korçë që mbas mbarimit të studimeve nuk shkonin më shumë se 24 orë, sa po mbaronim studimet e lodhshme dhe ktheheshim në qytetin tonë, e përcillte më një herë në Greqi që të nesëm tek autobuzat të shkosh të punosh sepse s'kam të studioj. Por
momenti që ti mësove nga njerëzit e familjes bashkëshortit që nuk të donte Viera, si reagonte partneri juaj në atë kohë? E dëgjonte shumë nënën e vetë, ndërkohë kishte premtime me fjalë të bukura, do të bëj të lumtur, kemi jetën tonë, por e vërteta ishte krejndryshe nga fjalët. Dhe në atë kohë ishte detyruar ta bëje, le të themi, një syqor dhe një veshurdh për ato që thoshte nëna e tij, sepse ti e dashuroje partnerin tënd atë kohë. Gjithmonë thesha që më duhet rëndësi ka që ne duhemi dhe s'ka rëndësi fjalët e saj. Dhe madje kur ajo insistonte që unë do t'ju ndaj, gjithmonë insistonte ja ju ndaj, ja pëlcas, gjithmonë dhe unë insistoja në krahun tjetër që nuk do arrija asnjëherë të na ndaj. Dhe ju e vazhduat jetën, ti vendose të martoheshe. Po, mbaruam studimet, herdi... Studimet e larta i keni kryer këtu në Tiranë? Në Tiranë, të dy në Tiranë. Ju, edhe po. Babai i fëmijëve të tu, po? Po. Dhe mbas studimeve u kthyem në Korçë, ku filluam martesën, që natën e parë të martesës, mbas i mbaroj dhe dasma, hoqa fustanin do me thënë, që të nesërmen, djalë tha, këtu nuk do jetoni, tha, gjeja vëndin, tha, se unë kam shpit vogël, tha, s'ka pse të rini këtu me mua. Kemi ikur një javë në Pogradec, ishte dimër, ishte tetor, dhe vazhdimisht dhe në Pogradec, ka pasur telefonata, telefonatat kanë qënë të pashmangshme, në thënë e pranishme në jetën tonë, deri në 75 thirje në ditë, me kontrole të tmershme, një presion, një trysni, që dhe sot e kësaj dite e ndjej, do me thënë, e ndjej me kujtime, e ndjej dhe tek djali i madh atë lloj presioni, i cili nuk është i lirë dhe nuk është vetvetja si një 16 vjeçar. Ju i qëndruat një javë në Pogradec, momenti që Viera ju tha që të largoshin nga banesa e saj, sepse ajo nuk ishte ambient, dhe të vazhdonit jetën në një banesë me qëra, apo të ablinit pak rëndësi ka. Si vazhdoj jeta juaj? Në momenti që dole nga shtëpia e saj? Ku do shkojmë, ndërkohë nëna ime jeton të me gjyshen, me nënën e vetë të moshuar, e kishte vetëm, dhe na jepë qelsat e shpis, ju i një familje re, prisni një fëmi, mblidhini të ardhurat, mos paguani qira, tha, jetoni në shpinë time, tha, kini jetën tuaj. Që në momentin që hymë për të jetuar të pavarur në shtëpinë tonë, në konfliktet u ashpërsuan, origjina e tyre ishte nga fshati dhe përdornin shprehje të tilla, edhe ofenduese, domethënë, duke e quajtur me epitetin kollovar. A, pse ai erdhi në shtëpinë tuaj? Po, domethënë nëna më dorëzoi çelësat, mos jetoni në shtëpi me qira, ram në dakordësi për të mos paguar qira, duke qenë familje re dhe prisni një fëmijë. E çfarë kuptoi? Ndërkohë kontrolli u bë dhe tutela shumë e ashpër deri në menaxhimin e të ardhurave, duke më vënë epitete si prishanike dhe fjalë të tjera që nuk mund t'i them, se s'ma lejon ofendime që keni etika marë. Dhe fjalori, dhe deri në kontrollin e gatimeve dhe të tenxheres, çfarë i ke gatuar djalit, ç'janë këto ushqime, ardhje të papritura, do me thënë kur trokiste dera ishte një makthe dhe një frikë bobo që farë do njësë, duke qënë në shpinë time. Zëja Nigi, kjo është të mërshme që po rëfenë sot doktoresha, mardheni që ka pasur ajo me Vjerën e saj, ndërkuj që edhe vetë e shkolluar, edhe burin të shkolluar, dhe nuk mund të do të gjenit një gjutë të përbashkët me atë zonjë, Shumë e vështirë, edhe pse eftoja, për çaj ose për gatime, gjithmonë ofendonte, nuk dua nga duart e tua, nuk u pëlqejnë ofendonte, do me thënë, ju vinte epitete që nuk mund t'i them, do me thënë, kishte një fjallor shumë të... Djali saj nuk reagonte në ato momente? Ai ja kishte frikën. Ja kishte frikën. Ma dje, ishte shumë nervos dhe shpërthente në inat, duke mos ja dalë presionit dhe trysnis të saj, filloi të ushtronte të dhunë ndaj meje. Aq sa dhuna u bë, do me thënë, shumë e padurushme. Pasin për dhunë psikologjike, gjithmonë. Psikologjike dhe fizike. Filloi të shfaqte të dhunë, do me thënë, me të thyera, me dorë, deri në momentin e lindjes, kur djali ishte 3 muaj, ka thyer krevatin e djalit dhe më është larguar nga banesa. Vjeni mjeke psikiatre, mos kishte ndonjë çrregullim në këto veprime që ka bërë? Jo, ajo familje kishte dhunë. Do me thënë, unë shikoja një dhunë, si nga nëna e vetë ndaj burit të saj, ashtu edhe ndaj... Pra dhuna kishte egzistuar në familje? Dhuna kishte egzistuar. Jo se... Do me thënë, atje ishte një buri në nështruar. Ishte ju shkaku në atë familje që nisi kjo dhunë? Jo, atje kishte një bur të nështruar, që toleronte gjithë shka, nga Viera, dhe shumë herë, unë duke jetuar, më duke i vetja në rolin e ti.
njësoj, sikur isha unë në rolin e ti dhe ai në rolin e tiemës. Edhe pse jetohet në shtëpinë tënde, doktoresh, në atë kohë nëna ju la ambientin të jetohet dhe të nisje jetën me bashkëshortin tënd të ri, ajo prapë ndryrnte në jetën tuaj. Ndryrnte dhe ishte shumë materialiste në të ardhurat, do me thënë ajo donte të menaxhonte dhe të kontrollonte gjithçka, që në rrogën e parë, do me thënë donte që të urdhëronte, sidomos anën financiare. Sepse duke qenë vetë e pa... Po ti i përtype të gjitha këto dhe e vazhdove jetën. Unë e vazhdova edhe pse i kisha dhe komshinë, do me thënë i kisha kundra që së shpërty duke më folur edhe njerëzit rreth e rrotull që dëgjonin ose që të njini, se kishe rritu në atë lagje. Nuk i kisha treguar dhe në ato momente, ajo kishë marrë vesh nga disa personat të tjerë që marrëdhënia nuk funksiononte dhe nuk më binte në sy. Unë mundohesha ta mbaja këtë marrëdhënie me shpresën se gjithçka do ndryshonte, duke mbajtur në mendje imazhin dhe kujtimin e personit që unë i njoha dhe premtimet që më kishte dhënë, me rezistencën që unë do t'ja dal, unë nuk do të arrij atë qëllim që ka Vjera, dhe të mos përsëris dramën e jetës time, domethënë fëmijët e mi, fëmia im të kishte baba. Doja t'i plotësoja fëmijës atë që më mungon të mua. Me gjise, nuk e kisha kuptuar dhe atëherë, që në fëmirin time, mua përveç se babajt nuk më mungon të asgjë tjetër për të rritur, për të edukuar, arsimuar. Kisha gjithë shka të mirë, të qetë, të paqtë, që mund të ketë një fëmi. Që fa ndodhi më pas? Kur erdhi në jetë fëmia i madh, me gjithse fillimi i shtatzanis, nga Vjera ishte që hiqë fëmijën. Unë nuk dua fëmi konviktesh, nuk e pranoj këtë fëmi, ndërkohë dhe ai përsërit të fjalë, do me thënë unë pasha atje një njeri tjetër të ndryshuar, por unë insistova, kjo është gjëja më e rëndësishme që kam, sikur edhe ne të shikojmë se cili punën, unë fëmijën do t'a lindë. Dhe ashtu ndodhi, nëna ime vendosi të bëj dasëm, duke pasur një fëmijë, ndërkohë nga pala tjetër nuk donin, insistoi nëna, unë do t'a nxjerr vajzën me fustan të bardhë, ju merreni në shtëpi dhe mos bëni dasëm. U bë dasma, lindja e fëmijës ishte, domethënë, jashpërsoi më shumë konfliktet, sepse që në momentin që lindi, ata e quajtën fëmijën pronë. Ky është fëmia jonë. Nuk është fëmija i saj. E kemi ishin kundër që ai fëmijë të vinte në jetë, ishin kundra i që ishte dhe në momentin që i erdhi në jetë, ky është fëmija jonë dhe këtë e kemi ne. Madje në momentin që kam dalë nga materniteti, kaluam para shtëpisë së saj dhe i tha taksixhiu, ndalo këtu, tha, se unë djali dhe fëmija, tha, do zbresim këtu, tha. Ka tani qumshe ku ti, tha, kjo të vazhdoi, tha, tik në shtëpinë e saj. Çfarë po fleti, tha, shoferi, tha, se ky fëmijë i vogël, tha, fëmijë xhiri, nëse do të marrësh fëmijën, i tha, nëna, merr edhe ti emën e fëmijës, tha, se këta, tha, fëmia duhet të rritet me nën. Do me thënë, nuk e dija se çfarë më priste, nuk e dija. Deri në momentin që ai u bë vërtet i dhunshëm, ndikimet e saj u bën shumë të fuqishme kur erdhi fëmia, deri sa vinte natën, edhe në orët e natës, erdha këtu të fle unë, të mbaj unë fëmijën se po qanë. Kur shtëpia ishte e vogël dhe me guzhinë. Kërkonte të merrte të gjitha rolet, funksionet, por pa ndihmuar në rritje, në larje, në përkujdesje, jo. Vetëm në rol komandus dhe rol tutori, tutoreje. Pra, edhe pse ju ishit në konflikt, pasi të solle në jetë djalin e parë, ajo filloi të zhvendosen një farë mënyre, nga shtëpia e saj të vinte tek ju? Madje rinte më shumë tek ne dhe ai fillovi dhe të pinte, të vinte erë alkool, të bëhej edhe me i dhunshëm, organizonin ardhjet, ai vinte 5 minuta para këmbëve të saj dhe direkt në orët e natës vinte edhe ajo. Do me thënë me pretekstin që erdhja të ndimoj, që të mbaj fëmijën se ju qanë. Sa ishin ditët e para të pas lindjes 25 ditë që dhe unë isha në kujdesin e nënës për larjen e fëmijës, dhe ajo vinte, do me thënë, orët e natës, nëna i tha, unë jam lodhur duke shërbyer, duke gatuar, ti tha, me qënë se do të flesh, tha, shko ma tanë, tha, fli me qiftin, sepse unë do shtrijem, jam lodhur deri këtu, ishtë, mund t'ishte oran bas orës 10 të natës. Kështu vazhduan konfliktet, po deri në këtë moment që ti arritje ta kuptoje edhe bashkëshortin tënd që po e mbështeste nënën dhe ai filloi të ushtronte dhunë. Kishte një indiferencë, kishte një frikë, kuptova që ai kishte frikë prej saj. Po në atë kohë që i kuptove të gjitha këto, çfarë prisje, se ai mund të ndryshonte?
prisja që fëmia të ndryshonte gjërat, që të kuptonte përgjegjësinë e babait, që të vinte vendin e vet atje ku duhej, që nënës t'i vinte sinorin, por gjithmonë nëse unë i flisja atij në lidhje me nënën, ai bëhej shumë agresiv edhe më i dhunshëm, deri në një ditë që ka thyer krevatin e djalit dhe është larguar nga banesa. Asnjëherë nuk e morë guximin atë kohë ta denoncojë në polici. Jo, deri në këtë moment denoncimin e quaja të turpshëm dhe që nuk më përkiste, do me thënë, për shkollën, për kulturën, për edukatën që kisha marrë. Por, ikja e ti nga shpia, patëm një distancë rreth një mujore, dhe pasaj... A i fila vetëm e djalin dhe u largua, dhe pasaj më vinte tek puna, futte njerës të punës, ishte në punë të mirë atërë në bankë, për tu takuar, duke më thënë që shikoj edhe njerë, jepi dhe një mundësi, sepse gjuna, unjojtët, kini djalin, dhe një miku i ti një dit na ofroj në një tavolin, ku ne biseduam, ky kishte zënë një shtëpi me qira, e kishte mobiluar. A, ishte larguar nga nëna? Po, duke thënë që mora shtëpi me overdrafte, me pretekstin që ishte shtëpia konflikti sherit, dhe ja do shkojmë në një shtëpi tjetër, jo atje, megjithëse nëna nuk jetonte me ne, ishte me gjyshen, e cila ishte mbi 80 vjet dhe jetonte vetëm. Dhe kyçëm shtëpinë e nënës dhe vendosëm të jetojmë në shtëpi me qira, duke i vënë kushtin që të paktën ne të shikojmë jetën tonë si treshe dhe prindrit të shikojnë në punën. Më premtoi, ra dakord që kështu do ndodhte. Dhe një javë më ka rrethuar kalendarin, do vi mamaja këtu, tha, të mbaj djalin. Në qoftë se, tha, mamaja, tha, nuk vjen këtu të mbaj djalin, tha, ti do largohesh nga shtëpia. Mendova midis ikjes, midis largimit, po përpara kësaj, ditën që do futeshim në shtëpinë që kish kompletuar dhe ishte shumë i gëzuar që kish marrë këtë shtëpi me overdrafte, me gjëra të blera, ishin në fakt ishin objekte dhe dhoma të përdorura, por PPR tha miri kemi për të filluar jetën. Dhe më mori i gëzuar për të më treguar ambientet, kur dalovi tek shtëpia e nënës. Pse ndaluam këtu, i thash? Tha po, do vi, tha, dhe nëna ime, tha, sot, tha, që dojmë te shtëpia. Thash, po ti më premtove ndryshe. Po ja, tha, që nësi ka, tha, do vi, tha, sa të na ndihmoj, tha, se duhen bërë disa punë, tha, se ti e me fëmijë të vogël, tha, dhe të rregulloj. Hym tek dhome gjumit, dyshegu ishte, i vetmi i gjë e re ishte dyshegu me plasmas, dhe kjo fillovi të hapte plasmasin, të vinte dyshegun, më fali thash po krevatin, ku unë do fle, thash unë e reguloj vet, nuk ka pse. Pse tha qarë kujtove ti, tha, se erdhe këtu, tha, dhe mua më more djalin. Atere i thash unë, filluan të njëjtat historira, i thash, vazhdo i thash, vangjush me nënën tënde, se unë nuk mund të vitjetoj. Kujdes, timi të kujdeshëm, me emrat. Okej? Po, dhe ti u largove. Dhe në këtë moment ajo më ka dhënë një shumë plak në fytyrë, kam ikur duke qarë dhe me insistimin, do me thënë, kisha ndikimin që mos u kthe, që ndronë në shpinë tënde, mos ju rikthe asaj jetë. Baroj kjo etap historie, a i për sëri vinte, kërkonte, pendoje, i dërgonte njerës, dhe kërkonte falje, që ti të rikthehesh. Falje, e provuam për sëri, hymë për sëri në atë banesë, se nëna e ti nuk do vinte më, më rrethoj kalendarin, ja do vi. Si rrethoj kalendarin? Më rrethon të kalendarin, në fila ndat do vi nëna ime, ose do ikësh nga shtëpia, sepse fillova punë dhe duheshe të mendonim një njeri për djalin. E shpura në qerë dhe nuk i ecte shëndeti dhe pas një kohë të shkurtër e ka sjell nënën në shtëpi dhe ram dakord që ajo të ynte, unë të dilja duke ditur që nuk më donte, por ndërkohë shëndeti fëmijës nuk ecte. Infekcione urinare, të vjela, një ngjyrë e verdhë, limon. Soli probleme edhe fëmia me shëndetin. Fëmia probleme shumë të mëdha me shëndetin, me shtrime në pediatri, të shpeshta, deri në urosepsis kamer në pediatri në Tiranë dhe nuk i gjende shkaku nga se i vinte. Dhe ajo që insistonte, dy mjeke, dy budallatshka, nuk e din çfarë ka fëmia, nuk e dinim çfarë kishte fëmia. Nga vinte ky infekcion. As mjekët nuk e zbulonin çfarë kishte fëmia. Sot është mirë me shëndet. Është mirë. Kjo është e rëndësishme. Atëherë, e dashur, e kuptoj gjatë gjithë viteve të martesës ke qenë në konflikt me ish vjerën, edhe bashorti të ka mbrojtur vitet e para, më pas ai mbështeti nënën e tij dhe arriti të ushtronte edhe dhunë psikologjike edhe fizike tek ju. Ti vendose të largoheshe nga qyteti, nga vendlidhja dhe të vijë në kryeqytet. Specializim. Të vijë në kryeqytet për specializim. Po, dhe fëmia me atë ngjyrën
e sëmundjes, sa kur e kam regjistruar në qerë dhe më tha drejtoresha çfarë sëmundje ka ky fëmijë, thash më ka hequr me shumë temperatura, po dhe sot e kësaj dite nuk e dim çfarë ka. Ndërkohë, fëmia ishte 2 vjeç kur erdha në Tiranë dhe kur ka mbaruar specializimin ishte 6 vjeç. Bashurti të ndoqin atë kohë në Tiranë? Jo. Ishte vetëm e djalit. Erdha që secili të shikonte jetën e tij bile një vit. Në këtë mënyrë u ndave, u shkëputa. U shkëputa fizikisht. Gjeta një rati, gjeta një qetësi, shëndeti i djalit ndryshoi për mirë, gjithçka ktheu për mirë, ai 4 vjeçar kam kujtimet më të bukura me fëmijën. Më të bukura. Ke qenë vetëm me djalin. Vetëm me djalin, ai vinte. Se vendose të rikthehesh sërish në vend lindje. Okej, okay, e kuptoj, mbarove specializimin do rikthehesh në vend lindje. Nuk kisha arsye të rije në kryeqytet, kisha edhe punë atje. Po pse të rikthehesh me kisha partnerin? Edhe mundësi shumë të mira për të ndënë jo në kryeqytet. Kisha ecuri të mirë me studime dhe mua ofrua edhe vend pune. E qartë. Ndërkohë, aty nga viti i dytë, i tretë, domethënë kur gjetëm vërtet një paqe, secili ai vinte shikonte djalin ikte, vendosi të blejmë shtëpi në Tiranë. Mosri me qira, tha, kam bledhur kaq lek, tha, po ti sa ke dhe unë kaq. Ti bashkojmë dhe mosrish me qira, tha, të blesh një hyrje, të rish me djalin. Mu duk zgjedhje e mirë, hera e parë që ne u afruam për sëri dhe kujtuam të kaluarën tonë dhe kanë qënë telefonatat e nënës të ti, të të mershme, do me thënë, që më rënqethin mishin kur i kujtoj, sërse më kujtuan po ato ko që unë kisha jetuar dikur në qytetin tim, duke i thënë ku do fleshtonte, me këdo rish, ndërkohë më mori dhe mua, duke më thënë që çfarë po bën, unë djalin e kam fejuar me një punonjëse që kishte dyqani, ndërkohë që në një telefonat... A ka rritur deri në këtë pikë? Xhelozia ishte e tmerrshme deri në mashtrime, domethënë që unë djalin e kam fejuar me filankë. Dukuresha, se minutat kalojnë dhe nuk kemi shumë kohë në dispozicion, dhe pse ti do jesh deri në fund të programit për të rrëfyer. Ti rrëfeve një pjesë të historisë tënde, por ende nuk e denoncuar. Është e rënda ajo që do denoncosh në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ti arrite në divorcë, nuk i durove dot më dhe the stop. Do i drejtojmë gjykatës dhe të bëj divorcin. Dhe divorci u bë në vitin 2019. Gjykata vendosi ti ndante fëmijë, djali i madh të kishte kujdestarin, ta merrte babai, ndërsa djali i vogël kujdestarin po, e more ti. Se ishte 4 vjeç. Sot është tetë. Por çfarë zbulove ti nga ajo femër, që ta shkatëroi? Mister. Dhe për mua sot është jetën, mister. Vetëm më lejo. Në pjesën e dytë do jemi. Dhe është pika më e tmerrshme që unë kam dëgjuar dhe do e dëgjoj dhe zonja Nexhi padyshim, por edhe teleshikuesi. Ndjekim reklama dhe rikthehemi vetëm për pak minuta sërish në studio. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq, jemi live me Pa Gjurmë, në studio me mua është një 41 vjeçare nga jugu i Shqipërisë, një mjeke e cila po rrëfen jetën e saj dhe padyshim ajo do bëjë në këtë pjesë të dytë një denoncim për ish vjerrën e saj, ajo që ishte kundër martesës, ajo që e ka dhunuar psikologjikisht dhe fizikisht, ajo që e detyroi këtë mjeke të kërkonte edhe divorcin nga bashorti i saj, pasi dhe ky i fundit nuk e mbështeti pikërisht nënën e fëmijëve të tij. Atëherë e dashur, divorci ndodhi dhe gjykata vendosi që dy fëmijët të ndaheshin. Djalin e madh e mori babai, kujdestarin dhe sa ju djalin e vogël. Por përpos kësaj, dhimbje kaq të madhe sepse të shkatërrosh familja nuk është e lehtë dhe e besoj që e ke përjetuar dhe unë që të kam përballë, sepse teleshikuesi nuk të shikon, e kuptoj shumë mirë se çfarë dhimbje ke ti brenda zemrës tënde, por dhimbja më e madhe është kur ti mëson diçka për djalin tënd të madh. Shumë e vërtet, brënda kësaj trysnie, brënda kësaj tutele, unë kisha modeluar jetën time duke u kujdesur maksimalisht për fëmijët, i rritnja, t'i edukonja, shtu si çduhej, por kthimi në qytetin tim ndryshoi sjelljen e djalit. Djali ishte 2 vjeç kur i ka në Tiranë me probleme shëndeti, u kthye me shëndet të plot në moshën 6 vjeçare, por u çorodit në fjalor dhe në vepra. U prish fjalori, u bë fjalor i pisët, dhe vepra të pista, të cilat u bën problematike edhe në lagje, ku më binte citofoni, më trokiste dera, u detyrova që ta ndiqja, ta përgjoja djalin deri në banjat e shkollës. Kush e mësonte me këto lloj gjërash? Mbas një kalvari të gjatë për ndjekjesh, ruajtjesh, ishte vjera ajo që e merrte rreth orës 11, sepse ishte klasë fillore, mbaronte shpejt, dhe e merrte në shtëpinë e saj. Fjalori u ndot jashtë mase, deri në atë moment dija që i mësonte vetëm vjersha të pista, sepse u bën refren në veshin ton, me pak fjalë po e them na u qelbën veshët,
Në momentin që unë pris një fëmijën e dytë dhe ishte mes dhjetori, kisha dy javë kohë jetuam në Tiranë, ato veprime të cilat ishin veprime të pista të përsëritura, me veprim dhe me zë, djali më tregoj që këto mi bën nëna, me emër, mi bën nëna. Vërtet u alarmova, u shqetësova, sepse deri tek vjersha dia dhe i merja pjesë të humorit e gjyshet, megjithëse ne kemi pasur gjyshe që na mbushnin gojën me piper për një fjalë rruge, mund t'i thoshe, sepse në shtëpi nuk ekzistonin fjalë të tilla në familjen tonë. Kur mora vesh që dhe veprimet kryeshin prej saj, kërkova ndihmë tek një kolegja ime, të një mjeku që të mos ishte në shtetë, që mund të identifikosha dhe më njinte, duke me dhënë emrin e një mjeku që nuk e njinja dhe nuk më njinte, në privat, ku kam bërë takimin e parë për problemet që kisha. Vërtet ai identifikoi problemin dhe mbushi aktin, duke me thënë ke një problem serioz dhe sa në dijeni është bashkëshorti për këtë problem. Ne në qoftë se diskutonim kë fjalorin ose veprat e pista ku i mëson, jo vetëm që bëhej shumë i dhunë, shumë agresiv, por më quante të çmendur, i ke fiksime. Këto i ke fiksime të mendjes. Vërtet, dua të them, ekzaminimin psikik, ti na i ke sjell, unë kam në duar në këto momente që e keni bërë këtu në kryeqytet në Tiranë, do mundohem të lexoj vetëm dy rjeshta, nga këto të dhëna shkruan mjeku, të marra pa prezencën e nënës së tij për të mos u influencuar prej saj, fëmia tregon rrjedhshëm se gjyshja e tij shpesh e ka provokuar në aspektin seksual gjatë kohës që ka qëndruar me atë, duke përdorur dhe një fjalor të papërshtatshëm dhe të padenj, duke u fokusuar në pjesët intime dhe të organeve seksuale. Problemi ishte zgjidhja. Këtu zonja Nexhi, një minutë tani që të nuk është, si thua, aty është një konkluzion. Patjetër, patjetër. Është ekspert ligjor që e ka verifikuar, si thua, e ka, si thua, studiuar rastin e djalit të zonjës që është në këtë studio. Ka shumë, si thua, gjëra të rënda. Ne kemi dëgjuar shumë herë që ndodhin raste të tilla që në gjuhën e ligjit quhen veprime të turshme, po kur janë brenda familjes dënohen shumë më ashpër se sa ku ndodhi në lagje, në shkollë etj. Etj. Nuk e di, domethënë, deri ku ka shkuar kjo gjë. Nëna e djalit me shumë të drejtë është shqetësuar sepse ka parë mbas 4 vitesh në Tiranë kthimin në qytetin e vet, nuk e di a mund ta them qytetin se kështu, kthimin në qytetin e Korçës dhe kjo, si thua, është një gjë që ngrej një alarm të madh. Me të vërtetë që aktet e ekspertimit i bëjnë profesionistët. Dhe unë kur dëgjoj një konkluzion të tillë nga një profesionist, nga një mjek ligjor, i cili e ka bërë pyetjet profesionale, ka vëzhguar në mënyrë profesionale, ka respektuar shkencën e psiqiatrisë, ka vëzhguar pa ndonjë interes, e ka vëzhguar fëmijën pa praninë e nënës, dhe ka arritur në konkluzione të tilla, sepse ai me mjetet e veta profesionale, ka kërkuar një mendim të sinqert nga djali, dhe ka ditur profesionistët din të marrin këtë mendim pa presion, pa pranin edhe të afrmeve, kështu që kjo është shumë e rëndë, që hedh dritë mbi faktin që diçka ka ndodhur në atë familje. Dhe gjithë kjo armiqësi e ish bashkëshortit tuaj dhe nënës së bashkëshortit, ish vjerrës, ndaj kësaj nuse, është sepse ato kishin të bënin me një nuse të shkolluar. Pra zonja që është në të studio është mjeke. Nënën e ka pat mjeke. Vjen nga një qytet me shumë kulturë. Është ka një baba profesor. I cili ndodhet në Bashkuat e Amerikës, dhe pende mësim. Po, pra është një zonjë që ka diturin. Ka dituri, po dituria e madhe, kultura e madhe, t'jep dhe një ashtetim shumë të lartë. T'jep dhe si tu është një intuit më të zhvilluar, të jep një thellësi mendimi në arsyetim, të jep një logjik, dhe ajo nuk ka mbajtur se hirë për gjërat që ka parë ke fëmija e vetë. Është qetësuar shumë, me shumë të drejtë, çdo nën do ta bënte këtë, aq më tepër kur je nën që aspiron shumë për fëmijën tënd. Kështu që ajo ka bërë një gjë shumë
profesionali, ish drejtuar shkencës, ish drejtuar një mjeku psikiatër. Megjithëse këtë gjë e dinte shumë mirë ta bënte edhe vetë. Por ndihmën e kolegëve. Megjithatë, ka dashur që të marrë një mendim profesionist shkencor, i bazuar në përvojë, në shkencë, në dituri e tjerë. Dhe konkluzioni është që ka qenë pikërisht nëna që ka transformuar këtë fëmijë dhe që është kjo nën gjyshe, pra, gjyshja, që akoma e ka këtë fëmijë, sepse faktikisht ishtë bashorti ka insistuar që djalin e madhë, kur është bërë zgjidhja e martesës që ka qenë 12 vjeç, në Mosgaboj, ta mbaj në gjirin e asaj familje. Do më thonë, ai fëmijë, për të cilën mjeku ligjor, dhe në kemi shkresën këto. Po, e kemi, dhe e gjerën, po në ndimon në këtë momente. Që sjelljet e turshme dhe veprimet e turshme, i në pasoj e qëndrimeve dhe veprimeve që ka bërë gjyshja vetë, pra ky fëmijë 16 vjeç, adoleshent sot, natyrisht edhe mosha ndikon shumë, ky është gjithnjëherë në trusin e atij ambienti ku po rritet, ku po edukohet. Kështu që unë e quaj me vend që kjo zonjë e nderuar vjen në studio televizive, jo thjesht për të shuar kuriozitetin e njerëzve. Jo, po për t'i bërë thirrjeve atyreve që kanë në dorë fatet e fëmijëve 16 vjeçar, 15 vjeçar, 12 vjeçar, që kanë në dorë fatin e një nëne të dy djemve. Ti thoj atyre që ej, vriteni mendjen, shikoni gjërat me gjakësësi, panësi, me gjykim të thellë, në interes gjithnjë të fëmijës. Zonja në asnjë mënyrë nuk do që ti vjen kufizime arbitrare, po do që fëmija të jetë në ambientin e duhur të rritet të edukohet me një qytetari të vitit 2022. Nuk do që fëmija i vetë të vjen komshin dhe trokasin që shi qa veprim e shbën, shi që farë sjedhje shbën, shi go qa fjallori për dore tjerë, se kush do nën e arsimuar, mjek e tjerë, do të përosh nga një fëmi i cili në rrugë bëhet problem, në lagje, në palat, bëhet problem për fëmijët e ti me fjallorin dhe me sjedhje të turpshme të ti. Po kështu s'është fajtor ai në këtë mes, është fajtor ato që e kanë edukuar ashtu, që e kanë mësuar ashtu, që e kanë provokuar ndoshta që ai të bëjë ato veprime. Kështu që nuk e di se sa kjo çështje mund të jetë objekt i hetimeve në gjykatën e Korçës, në prokurorinë e Korçës, në policinë e Korçës, por unë them që duhet ta mendojnë thellë këtë gjë, kanë të bëjnë me jetën e një fëmije 16 vjeç. Ju lutem, krejtësi juriste, si nën, si një edukatore, si një intelektuale, mos i kaloni gjërat thjesht, kur kanë të bëjnë me jetën e fëmijëve. Traumat e moshës 10 vjeçare, 16 vjeçare, mbetin për tërë jetën. Kështu që në qoftë se janë fajtor njerëz të veçantë për fatin e këtyre fëmijëve, nuk duhet të bëhen bashkëfojtë fajtor, institucionet e këtij shteti, që paguhen nga shteti, marri një rrok shumë të mirë, ata prokuror, gjyqtar, policë, duhet të interesohen që ky fëmijë të rritet, dhe më thotë të shkoj, të jetoj, atje ku është edhe më mirë. Dhe në qofë se ishë bashorti, pretendon për zonjën, që së shmi nga trut është fiksuar. Se zakonisht burrat, kur duan që ti largojnë përgjegjësive, ose kur e shikojnë që gruaja guxon, kur gruaja ka vitalitet, kur gruaja ka integritet, kur gruaja lufton për të drejtën, gjithnjë i bëjnë gratë të smura psiqike. Do më thonë për të justifikuar situashtë që pse unë danë, pse do më thonë ka gritur zërin. Jo, kanë kaluar ato kora, kanë kaluar ato kora. Që ose i ka dyshime letë ngrejë, le të bëj një denoncim, se si është e zonja, sepse ne ishë bashortja vetë, sepse ka ekspert ligjor nga do, ka mjetë, të cilë dhe verifikojnë të gjënë. Më falë që u zgjata pa, po unë e shohë me shumë vënd, në qofë se ju keni vuajtur nga një lidhje martesore ti, me atë që ju zgjodhë, që ju deshë dhe që e mendonit si njeriun e ëndrave tua, si njeriun e jetë, si babajnë e dy fëmijëve, të pak të nuk duhet të shpëtojmë djalin nga një ambient i cili ka ndikuar shumë negativisht, ndoshta djalin ja ka shpërfituruar personalitetin, por të pak të nuk është vonë që ta kthejmë djalin të rritet, se mbi të gjitha qëllimi i çdo lidhje dhe qëllimi, si thua, është interesi më i lartë në të shoqëri, është interesi atyre fëmijëve që rriten dhe bëhen shtetas që janë, si thua, qytetarë dhe duhet të jenë me të gjitha të drejtat dhe liritë atyre. Unë kam emrin e prokurores
gjyqtarët do të bëj publike normalisht, por nëse janë duke na ndjekur pa dyshim, pa dyshim ata e din shumë mirë se për kë histori po bëhet fjalë, pavarësisht se ne nuk kemi dhënë emrin e zonjës, por të gjithë besoj. Por ne kemi dhënë shumë detaje, shumë detaje, gjithë historinë dhe një inxhinier dhe mamaja vet që pas ka biznese? Apo jo? Ai. Ai ka biznese. Po kemi dhënë detaje dhe po japim një histori që një jetë pikërisht në atë zonë. Në momentin që e more vlerësimin nga mjeku, nga kolegu jo dhe lëzove... Nuk isha prezentuar si mjeke, por si popull. Dhe, në momentin që ke shkuar në të klinik, nuk e treguar që shenë mjeke. Në momentin që më rithiri për dhënien e raportit, për të më dhënë konkluzionet. Po. Duke i thënë që si zgjidhet ky problem, më dha raportin, ke një problem të rënd, tha. Po, nuk e di, tha, sa e ke bashkëshorti në krah, absolutisht jo, thash. Në qoftë se diskutojmë për këtë temë, të thyen koskat. Është e pamundur. Vërtet e ke shumë të vështirë, tha. E kuptoj, tha, sepse këto probleme janë të vështira për të zgjidhur, mundohu të shpëtosh fëmijën. Çfarë duhet të bëj, thash, në atë moment, duhet ta shkëputësh, tha, nga ky ambient toksik helmus, sidomos nga vjera, tha. Dhe, me njëherë, kam kërkuar urdhër mbrojtje ndaj vjerës, kam hapur pa di divorci dhe kam bërë kallëzim në prokurori. Tre hapa. Në momentin që zbulove këtë gjë, ti po, ndoset të treja. Po, në momentin që u shfaq dhe doli raporti, mua djali më kufizua shumë nga ishi, ishburi. Ju e vut në DNA bashkëshortin. Po, sepse u hapë arsyeja që pse unë kërkova divorc, po, pse unë kërkova urdhër mbrojtje ndaj vjerës, po, që mos i afroj as mua as fëmijës. E qartë. Dhe e largova nga banesa. E mori urdhrin e mbrojtjes apo jo? E mora. 6 muaj. E keni marr 6 muaj urdhrin e mbrojtjes e mora, por djali më kufizua nga ishi, se shkëput një adot nga jati. Sepse kishte, sepse do të them, ai e kufizovi shumë, e shoqëronte në momentin që djali ishte në banesë, e mbante orë vetë vona në biznesin e tij. Unë e kërkoja për detyrat, do t'i bëjmë detyrat në dyqan. Fillovi të distancionte djalin prej meje. Dhe djali fillovi të shfaqi grushtat ndaj meje. Dhe në momentin që djali mua filloi më grushtonte, unë jam larguar nga banesa. Dhe ja kam lënë organeve kompetente, polici, gjykat, prokurori, të cilat jo vetëm që nuk e zgjidhën, por e kanë transformuar komplet historinë. Dhunusin e kanë bërë viktim dhe viktimën e kanë bërë dhunus. Mos të zgjatim më shumë, po, imagjino, do më thënë, babai është prezent kur djali dhunon nënën. Do më thënë, shiko çfarë... Bjeri, godite, nga ka turpëruar, shiko qarë ka nëzjerë, shiko qarë ka shkruar, ka brak, do me thëna, a i filovi të e gërson të djalin, sepse djali deri në momentin që shkuam të këmjeku, ato i din të lojra. Dhe që ishte, i din të pjesë të lojës. Nuk ishte ekspozuar, nuk ishte parë gjërat të tila. Dhe në momentin kur këto dollën dhe unë kërkova zgjidhje ligjore, urdhër mbrojtje, divorci, cili u pushua nga gjyqtari, nuk jeton më, gjyqtari, duke thënë jini të shkolluar që janë këto, ky që ky është i njanshëm, ky raport, ti se pyete burin, pse e shpure djalin vetëm, nuk e kuptonte, nuk e kuptonte, nuk e gjukata a bëri, nuk e mori për sipër dhe me premtime boshe dhe gjëra të kota, do me thënë, rindërtoni marrëdhënien, sepse nuk kërkohet divorci kështu, me akte të tilla që ju dëmtojnë juve si njerëz, fëmijën tuaj, e të tjera, e të tjera, një seancë që nuk arriti të kalonte në proces gjyqësor, që vetë gjyqtari e pushoi. Po pasaj ju rifiluat. Po, unë bëra kallëzim, u largova nga banesa, sepse dhuna u bë shumë e ashpër, në momentin që kam larguar nënën e tij me urdhër mbrojtje, u bë dhuna shumë e ashpër nga ishi. Madje barovi urdhrin mbrojtjes dhe unë e pengoja djalin, e pyesja gjithmonë e takove, të takoj, por ajo shihej nëpër rrugët e lagjes dhe të banesës, orëve të natës shihej nëpër dyqane dhe i kërkonte djalin. Disa herë unë e kisha rastisur dhe djali nuk më tregonte të vërtetën, kishte frikë, domethënë. Fëmia ka frikë të nxjerrë tutorët. Ata ishin vërtet tutor. Kishte frikë të tregonte që po më takoj. Më gënjente, jo se takova. Ndërkohë që mua djali më mungonte. Nuk e kisha në lagje, dilja e kërkoja me orë të tëra, e kërkoja në dyqan, më gënjente i ati josh, këtu josh atje, vija rreth banesës, e kërkoja dhe po këtë marrëdhënie dhe këtë kërkim gjyqja e bënte vetëm për djalin e madh, jo për djalin e vogël. Djalin e vogël nuk e ka dashur asnjëherë, nuk e ka kërkuar asnjëherë. Madje kur ishte një herë një vit dhe erdhi dhe mundohej e tallte, domethënë dhe kur vinte duke krahasuar me të shoqin, gjetësia i thjeshtë dhe i vinte epitete djalit të vogël.
me gjyshin, me për partnerin e saj, ndërkohë që djalin e madh Timin e quante të vetin. Dhe kur djali më afroi ose më përqafonte në sy të saj, ua të dashka, do me thëni duke i si qudi, që djali përqafonte nënën e vetë. I duke qudi që... Po. Të lutem më thuaj, në bas të vendimit të gjykatës, ju keni të drejtë të atakoni djalin e madh. Sigurisht, është lënë një vendim për të dy fëmijët një lloj, 4 orë javën e parë dhe të tretë i madhi dhe 4 orë javën e dytë dhe të katërt i vogli. Takimet me të dytin janë kërkuar nga pala tjetër në zyrën përmbarimore ku zbatojnë me përpikmëri, sepse nuk dua të kem konflikte, megjithatë ai ka përdorur mënyra të ndryshme për të shkelur vendimin e gjykatës, e ka shkelur shumë herë vendimin, më ka kërcënuar që do të çmend, do të burgos, do të bëj këto. Kam kërkuar ndihmë në organet kompetente, janë kthyer përgjigjet pushim çështje. Mo qëllim e Timi. Po, juve vetë e keni takuar djali, do përën respektohet vendimin gjykatës? Duke parë që djali ka një tendencë dhe një trysni nga pala tjetër, pengohet, gjatë tre herë më ka ardhur gjithsej në banesën time, në shtëpi. Edhe të ka takuar djali? Djali në prezencë të nënës time. Takimet me djalin e madh i bëj kur realizojnë takimet me të voglin, atje shohë në syrë për marimorë. Që baba i takon djalin e vogl, ti takon djalin e madh. Nuk e kam respektuar takimet, sepse është i komanduar gjithmonë me telefon. Duhet ta verifikojmë, duhet ta verifikojmë këtë telefonat, më shkruani i lutem, një zile urgjente. Një zile urgjente, ndoshta në këtë situatë dhe në këtë pikë të emisionit, ndoshta e kam të, jo, nuk dua telefonat. Në këtë situatë dhe në këtë pikë të emisionit, duhet jemi të kujdesshëm për çdo zile urgjente. I lutem më shkruani. Okej. Pas reklamave do ta kemi patjetër. Po, e vazhdojmë bisedën. Duke parë që djali i madh është i komanduar vazhdimisht nga jati me telefona, domethënë dhe 3 herë që më ka ardhur në banesë, unë nuk e kam, s'kam bërë një bisedë me djalin. Vazhdimisht me telefon, zëri i jatit në sfond, sepse hapë, domethënë është i urdhëruar dhe i komanduar për të mos qenë midis presioneve dhe duke qenë se jati. E dashur doktore Sham, po shkon ora 4:30 dhe pak minuta kemi. Duke qenë se jati e përdor për truke, nuk kam dashur, sepse ato truke që përdor djalin kundra meje, ndikojnë keq si tek unë si tek djali. Ja kam lënë kohës, ja kam lënë rritjes. Ti ke takuar shumë pak herë djalin në praninë të nënës tënde, në praninë të përmbarusit, ndërkohë sot ti akuzohesh për dhunë ndaj djalit. Dhunë psikologjike. Dhe në një shkurt ju keni seancën. Dhe akuzohem sikur unë i bëj dhunë psikologjike, ndërkohë konflikti kryesor është që unë kam qënë kundra që edukimit të fëmive. Kam ikur nga banesa për shkak të që edukimit, kam kërkuar ndihmë në organet ligjore, nuk e kam marrë, me disa akte ekspertësh, fëmija ka pranuar veprimet e gjyshes, me një akt të një eksperte, e ka pranuar vjershat e pista, me akte të përsëritura të këti viti të fundit të dy eksperteve të vëna nga Tirana për ndryshimin e prindërimit të fëmijës tjetër. Fëmija ka thënë që unë i bëja për i natë të mamit, do me thënë, që procesi ka psuar një metamorfozë. Ja, është atje, por është i maskuar. Mund ta plotësoj pak për të të ndihmuar. Po. Të vërtetë, natyrisht, që këtu kemi një akt të ekspertimit të Tiranës, që ka të bëjë pikërisht me djalin e madh, dhe në një moment të ndërpres, të... ju lutem, po. Vetëm për pak sekonda, në atë zile urgjente, e me mërmëndë se kush mund ishte? Po, nga pala tjetër. Po, nga pala tjetër. Ishi. Ishi juaj është. Nëse nuk do të flasësh, nuk do flasësh. E transformon. Më jep mua lejen për të folur vetëm pak minuta? Jo, do më tron ditë. Do më tron ditë. Më beso në moderimi që do bëj? Jo. Kemi nënën, e cila i digjoj zëri dhe... është jo, jemi një transmitim lajt. Jo, asnjëherë se kam gjetur mirë kuptimin, bashkëpunimin, përritje. Nëse ai... Për djalin, nëse ai... Nuk do respektoj rregullat e emisionit, telefonata mbyllet. Ka disa rregulla. Nuk e dua ta dëgjoj zërin e tij. Jo. Ndoshta mund të jetë në favor të gjithçkaje. Ndoshta ky transmetim ka ndikuar tek ai dhe mund të na përcjellë diçka. Zërin e tij nuk dua ta dëgjoj më. Jo. A mundemi Gabriel që për pak sekonda doktoresha të dalin nga studio, jemi në transmetim live, nuk dua që ajo të dalë i fytyra dhe unë të kem komunikim, më fusni full një mbulim, një dokument që doktoreshën ta nxjerr për pak sekonda nga studio dhe unë të përshëndete me ish partnerin e saj. Më nxjini një dokument full, ju lutem. Doktoresha, në këtë moment me mikrofonin në dorë, dil pak, ju lutem. Ela, më ndihmo, më ndihmo. Dhe do futesh në momentin që unë me njerë do të kërkoj të futesh në studio. I kërkoj ndjes dhe teleshikuzve, por jemi në transmitim live dhe minutat fluturojnë dhe nuk kam shumë kohë televizive. Me njerë e përshëndet zotrim, përshëndetje. Përshëndetje zotri.
Alo, përshëndetje. Përshëndetje, besoj ke qenë duke na ndjekur live ose të kanë njoftuar. Pak, jo ndoqa sepse më morën telefon dikush, një miku im tha, diçka transmetim live, domethënë në Retor TV, besoj. Po. Shikoj se është problemi. Unë jam ish bashorti i Zonës. Vetëm emra, të lutem. Të lutem, me që nuk e ke ndjekur emisionin, nuk kemi bërë publike asnjë lloj emri. Po e kuptoj, unë do të jem asgjë. Vendimi të kujdesshëm. Asgjë, të lutem. Po. Puna, problemi është këtu që ne jemi në një fazë shumë delikate të procesit. Po. Zonja është kallzuar nga i mitur, i djali i saj, i cili edhe sot që flasim, ishte në prokurori duke bërë deponimet shkak se gjykata i riktheu dhe njëra akte hetimore për një hetim. Dosja është voluminoze dhe ish bashortja akuzohet të veprime nga më të tmeshme që ka bërë ndaj fëmijëve. Por çfarë akuzohet? Për çfarë akuzohet? Të lutem. Akuzohet për dhunë në familje. Çfarë dhune? Çfarë dhune? Dhunë ndaj të miturve. Çfarë ndaj fëmijëve? Të lutem, dhunë ndaj dy fëmijëve, të jemi të saktë. Dhunë ndaj dy fëmijëve apo vetëm djalit të madh që keni ju kujdestarin? Dhunë kallëzuesi është djali i madh që kam në kujdestari. Kur ka ndodhur kjo dhunë? Ju lutem, kur ka ndodhur kjo dhunë? Sepse edhe ne na ka sjell zonja disa dokumenta që sa herë ka takuar djalin dhe kur ka qenë prezident dhe përmbarusi. O të të lutem. Po, do të jemi të saktë. Është shumë delikate hetimore. Po. Gjërat janë në gjykat, janë në prokurori. Derisa të marrë një vendim të formës, sa un kam besim tek institucionet e shtetit. Edhe ne kemi besim. Dhe besimi im është tek që çdo gjë të zgjidhet konform të gjitha rregullave, ligjeve në fuqi dhe çdo gjë tjetër. Kush ka shkelur dhe kush ka vepruar në mënyrë të dhunshme dhe ka dhe penale ndaj fëmijëve, do mbaj përgjegjësi si babai, si gjysha, si mamaja dhe kushdo tjetër që ndaj fëmijëve ka ushtruar. Më vjen mirë. Më vjen mirë që i dëgjoj këto fjalë. Jam besim plot tek institucionet e këtij vendi. Pavarësisht problematikave, cungimit, nganeve tingut, pa mjaftueshmëris të personelit, të gjyqtarve, apo ku e di unë, unë kam qenë gjithmonë konsekuent dhe kam qenë durim plot zotri, në lidhje me zbardhjen totale të po, zotri, të lutem, e kuptoj që ju keni besim të institucionet, edhe ne kemi besim të institucionet. Jam në apo kërkoni ju, të lutem, apo kërkoni ju në këto momente të meni kujdestarin edhe të djalit të vogël dhe të ishni prindërimin absolutisht jo, nuk e kam kërkuar të marr kujdestarin. Po çfarë kërkoni juve? Çfarë prisni ju nga drejtësia shqiptare? Nga drejtësia shqiptare pret që gjithë kjo situatë kaq konfliktuale. Po çfarë situate? A keni qenë ju prezent momentin që është bërë takimi i fëmijëve, ti ke takuar djalin e vogël dhe ish partnerja juaj ka takuar djalin e madh? A ka ndodhur aty dhunë psikologjike? Ju keni qenë vetë prezent. Nuk është kjo, nuk është këtu problemi, se kam qenë prezent. Po ku është problemi? Në atë moment, sot kjo nën akuzohet për dhunë psikologjike ndaj djalit dhe ky është problemi. Në një shkurt keni seancën gjyqësore. Akuza, Odeta, akuza është e qartë dhe nuk mund të nxjerr dokumenta nga dosja sekretit e timon. Po ti më na thua çka ka ndodhur? Po pra, po të kërkoj. Janë futur në udhëtin e ligjit dhe ndërkohë që gjërat po shkojnë proceduralisht drejt zgjidhjes. Ju lutem, çfarë ka bërë mamaja ndaj djalit vet? Mund ta thuash me dy fjalë, s'ka nevojë, është tjetër dosja tim. Nuk e them dot me dy fjalë se gjërat janë të tmeshme, janë të faktuara dhe janë çfarë? Dhunë psikologjike, dhunë fizike. Dhunë psikologjike me karakter seksual. Si? Me përmbajtje të fortë pornografike seksuale. Si, nëna ndaj djalit. Ndaj djalit dhe madje ka tentativa për t'i ushtruar një dhunë të njëjtë të ngjashme dhe të miturit tjetër që e ka në kujdestarin. Jo, të lutem. Të lutem, ja ku i kam provat i kam në duar. Për kundra zi. Po dakord moj, Odeta. Është pyetur djali juaj i vogël. Unë dua të them se mua nuk më rrajnë prindit e mi dhe gjyshja. Babai nuk më ka goditur asnjëherë, por unë kam shumë frikë nga babai im.
ai më mëson thot që të gjuajnë në nëntime, të bëjë zhurmë, ta mërzis atë. Dhe kjo gjë është firmosur edhe nga ty, edhe nga zonja në prani të oficerit të policisë gjyqësore që jemi spoja bëj publike. Jo, po kjo është dokument, nuk më thua dot jo se kam në duar. Nuk mendoj që është një dokument i falsifikuar. Sa i e nuk e besoj këtë gjë. Më fal një minutë zotri. Atëherë si ka mundësi që edhe fëmia i vogël nëna pas ka bërë të njëjtën gjë si djali? Ndërkohë që unë kam të tjera dokumenta që konflikti i gjithçka i është nëna juaj. Ju vazhdoni, ju vazhdoni emisionin, ndryra ime ishte vetëm kaq. Kini durimin dhe mirësinë të prisni vendimin e institucionale. Për ne primare është jeta e dy fëmijëve. Jetën pa dyshim që zgjidhja e martesës mes teje dhe ish partnerës, edhe unë si prind i atyre dy fëmijëve kam interesin tim më të lartë tek të falenderoj. Të falenderoj. Unë të falenderoj që më kontaktove. Të falenderoj. Ndërkohë që e ftoi doktoreshën të vi sërish në studio, sepse jam në 3 minutat e fundit, pak a shumë u kuptua edhe situata, mund të hysh në këto momente për të mbuluar edhe imazhin tuaj. Besoj që e dëgjove se ishe mbrapa kuintave dhe zëri ti. Nuk e merë për sipër atë që ka bërë nënë e vetë dhe a i të njëjtën lojë fillovi të bënte me djalin e vogël, monton të shtëpi, vinte nga lagja, josh i materializon fëmijët me dhurata të shtrenta dhe të njëjtat veprime të pista, fillovi ti mëson të edhe tjetrit, prap për të më komplikuar mua duke... A i është duke në ndjekur live në këto momente dhe besoj që e ke një mesaj për atë, sepse ose më mirë do ta mbyll me mesazhin tënd. Deklarata e djalit është bërë në prani të OPG-s, të psikologës, e lexova. Të oficerit dhe e lexova dhe janë të firmosura. Në të tilla kushte, në të tillë histori që dëgjuam sot në këtë pikë që ndodhet kjo zonjë, shkurtimisht çfarë duhet bëj? Jo, edhe ne jemi shumë të sigurt që organet e hetimit, prokuroria, gjykata në Korçë do të jetë shumë e kujdesshme, se ka të bëjë jo thjesht me interesin e babait apo të nënës, ka të bëjë me interesin e fëmijës 16 vjeçar. Kështu që më merr mendja ky transmetim sot në këtë emision ja ka vlerë për të thënë edhe një herë që shiko, mund të manipulosh, mund të përfitosh për pak kohë. Mund të fitosh një seancë gjysore. Jo, por gjithmonë. Por jo, nuk mund dhe do, sepse ka të vërteta që flasin aq fort, që anë nuk i bulon dot as me fjalë, nuk i bulon dot as me sajesë. Pas rendimi i ekspertes, e cila e nxirrte figurën e gjyshes të pastër, është ndëshkuar, është ndëshkuar me heqjen e licencës për 3 muaj. E ke dokumentin këtu. Është shpejtur në prova në kronologji. Po zonja, gjithsesi, gjyqtari i fundit, më thon duhet ta mbyllësh. Gjyqtari, e dashur doktoresha, pas datës 1 shkurt ne jemi këtu. Sërish, sigurisht. Me një mesazh, ndoshta nuk e di ku ja drejtosh, ish partneri jo, jam sigurisht duke na ndjekur. Jo, mund ta përmendim këtë Odeta që urdhën psikologut i Shqipërisë e kanë ndëshkuar psikologën që u tregua e një anshme në kundërshtim me atë. Duke i hequr licencën për 3 muaj, për 3 muaj, me 6 firma, sepse donte të justifikonte, domethënë ta nxjerrte përgjegjësinë nënën, duke mos e bërë përgjegjësi as bashkëshë. Veprimet perverse të natyrës seksuale, nuk doja t'i thesha sepse mbrojta shumë gjëra. Po veprimet perverse të natyrës seksuale me klithma dhe vepra, stereotipe, që i imiton të fëmija, tjetrit i ka mësuar gjërat të tjera për të mbuluar imazhin e nanës, ajo bëri transformim duke idealizuar gjyshen dhe duke mërduar mua. E rënd. Dërkohë, gjyshtari të premtoj që pas datës 1 shkurt do jemi sërish këtu. Zonja Nexhi është këtu juristja, ne do jemi bashkë në kontakt vazhdueshëm, shkurtimisht. Falenderoj urdhrin e psikologëve të Shqipërisë. Nuk e prish partnerin. Me presidenten Valbona Treska, ka dhe organe, ka dhe organe, falenderoj Valbona Treskën që mblodhi të gjitha aktet, psikologja nuk u paraqit në seancë, më dëgjuan dhe zbuluan të vërtetën se cila është. Por, përveç falenderime, falenderimeve më duhet të bëjmë mbyllje. Të premtoj që pas një shkurtit, studia emisionit Pagjurm është e hapur dhe nëse ish partneri dëshiron të vi patjetër që unë e pres. Ju falenderoj. Kemi ardhur në fund, takohemi nesër. Nuk është një garë, duhet të fitojmë fëmijë.